Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gent Sejko, mori pjesë në konferencën e organizuar nga Banka Popullore e Maqedonisë së Veriut dhe Komiteti Bretton Woods me temë Banka Qendrore dhe Bankingu Qendror në një botë shumë komplekse. Demonstrimi i përkushtimit dhe ruajtja e besueshmërisë të organizuar në Shkup, në Maqedoninë e Veriut. Në konferencë, guvernatori prezantoi progresin e kryer nga Banka e Shqipërisë në kuadër të procesit të integrimit evropian, veçanërisht në fusha si ajo e mbikëqyrjes bankare dhe ajo e sistemeve të pagesave. Ai u ndal në reformat e nismat e ndërmarra nga Banka e Shqipërisë, lidhur me zhvillimin dhe modernizimin e sistemeve të pagesave, me synim për afrimin e mëtejshëm të atyre me sistemin e pagesave të eurozonës, të quajtura ndryshe SEPA. Guvernatori Sejko u shpreh se vitet e fundit, bankat qendrore kanë marrë përsipër përgjegjësi që shtrihen përtej fokusit të tyre tradicional në politikën monetare. Sipas tij, ndryshimet klimatike në veçanti janë bërë një shqetësim i rëndësishëm, pasi paraqesin kërcënime të drejtpërdrejta për stabilitetin financiar dhe qëndrueshmërinë ekonomike. Në mbyllje të fjalës së tij, guvernatori shtoi se bankat qendrore, duke u përballur me sfidat në rritje që vijnë nga revolucionet e vazhdueshme teknologjike dhe risitë financiare, duhet të rishikojnë në vazhdimsi praktikat ekzistuese dhe të përshtaten me realitetin e ri. Gjatë punimeve të konferencës, guvernatori Sejko zhvilloi gjithashtu takime me Alfred Kammer, drejtorin e Departamentit Evropian të FMN, dhe Sebastian Sosa, rezident rajonal për Ballkanin Perëndimor të FMN-s. Për këto takime u diskutua mbi sfidat me të cilat po përballet ekonomia globale dhe ajo shqiptare në veçanti, perspektivat e dy institucioneve lidhur me këto sfida, si edhe mbi ecurinë e projekteve të përbashkëta në kuadër të asistencës teknike që FMN ofron për Shqipërinë.